Sekreti I parë. Miti I Rozafës, një histori shumë më e vjetër se sa mendojmë. Historia e Rozafës na është treguar si një legjendë popullore. Një grua e murosur për të mbajtur një kështjell në këmbë, një sakrificë për të mirën e përbashkët. Por ajo që rrallë thuhet është se kjo histori nuk është thjesht shqiptare, dhe as rastësi. Miti I sakrificës njerëzore për ndërtimin e fortesave ekziston në shumë kultura të lashta ballkanike dhe indo-evropiane. Studiues të folklorit si Mircea Eliade dhe Albert Lord kanë dokumentuar se ky motiv shfaqet në zona ku ndërtimet monumentale kërkonin jo vetëm teknik, por edhe justifikim shpirtëror. Në këtë kuptim, Rozafa nuk është thjesht një personazh, ajo është simbol. Kështjella e Shkodrës, e njohur sot si Kalaja e Rozafës, daton që nga periudha ilire, rreth shekullit të 4 para erës sonë. Burime arkeologjike dhe historike tregojnë se ajo u ndërtua dhe rindërtua nga ilirët, romakët, bizantinët dhe osmanët. Legjenda u trashëgua brez pas brezi, duke u përshtatur me kohën, por duke ruajtur thelbin, sakrifica për qëndrueshmëri. Ajo që e bën këtë sekret interesant është fakti se në shekullin e 20, gjatë periudhës komuniste, interpretimi I mitit u zhvesh nga dimensioni I tij shpirtëror. U paraqit si folklor I thjesht, pa thellësi simbolike. Arsyeja? Regjimin nuk toleronte mitaj që flisnin për sakrificë të detyruar dhe pushtet kolektiv mbi individin, sepse pasqyronin shumë mirë realitetin e kohës. Rozafa në thelb tregon një të vërtetë të hidhur që na ndjek ende sot. Shumë herë, shoqëria jonë ka mbijetuar duke sakrifikuar individin, dhe kjo nuk është thjesht legjendë, është model historik. Ky është sekreti I parë. Ajo që quajmë në thonjza porrall, është në fakt një pasqyrë e brutalitetit dhe qëndrueshmërisë sonë historike.